Ka promovu gjërat më negative, të ndyta, droga, alkoole, prostitucione, gjithçka. Sot ju ka kthy fejës, hoxha e merr këtu më të kallxu ders. Pa iku be se o ti hoxhë je i njëjtë, sikur qaj je. Na gëzomi që ju kthehesh hajrit marës, po nuk je qëtu për mu ulën. Pak ma vonë, janë do procedura. Duhesh me pastru pak edhe trunin edhe gjakin. Duhesh mi ul mësusit shumë vite para përpara. Janë disa procedura për mu bo i mirë, ka procedura dashurit e mi. Edhe hajt se pe lo tash. Po vazhdoj apet qysh jam konën. Nuk shkon, ku po mesin qëto hoxhallarë, ku po mesin? Mu, unë qëtu e kam fokus, ku po mesin ti? Për këtë dashurit e mi, ngadal, ngadal, mos u bëni euforik bre? Mos u bëni euforik, ngadal, ngadal me i ndryshuan do thot gjërat.